Edhe pse për dy ditë në fakt do të vjoj kështu dhe tyrën sërtari shkrejurit i spak altin dhe humani gjithsesi analizat, por edhe debatet pro dhe kunder vjojnë lidur me këtë zjedje që është bërë një ditë më parë. Ne do të flasim për këtë jo vetëm edhe për zhvillimet të tjera të aktualitetit në vënd me avokatin i dajet në Fakt është një nga personat i cilit pak të në dy ditë para zjedje së krejuritori të spak e kishte para lajmruar në infarë mënyre emrin uh, si nga kandidati në kryesor uh, në këtë zjedhja, apo jo, zoti Beqiri? <laughs> Ishim të ke i Denisit edhe aty oh. e thash, po problemi është që uh, e, e thash që është meritor. Uh, nuk është problemi se kandidatët e tjerë the, janë të papërshtatëshëm. Të gjithë prokurorët e SPAK Uh, derisa sa kanë kaluar vetingun edhe derisa janë përzgjedhur për të qenë në këtë strukturë uh, në këtë struktur të lartë të luftës kunder krimit të organizuar edhe korupcionit lartë shtetëror, kuptohet gjdo njeri prej tyre, dhe më është në, në pozita që uh, edhe vetë sistemi i tilë me rotacioni cili vazhdojnë pas tre vjetëve do dali një tjetër, pra Kjo e ben procesin jo shumë të vështirë në, në përzgjedhje. Po, ishin tre kandidat, në këta tre, më thënë, më i përshtatshmi edhe cilësi shumë herë më të mira për situatën ku jemi ne, edhe për këtë moment ishte altin dumani. Në fakt i vështirë bëhet procesi kur jemi tek tre më të mira, të? edhe, po jo, faktikisht këta kandiduan, se unë jam i bindur që edhe, po të kandidonin të tjerë, edhe ta të mirë janë gjithë. Por këta dualën që, dualen dhe kandiduan. Uh, tani, këtu zhurma me madhe, do më thënë zhurmën e bejnë, uh, e bejnë segmentet të caktuara, të cilët uh, para Gjukoin, por nga nga tjetër, edhe ata, që e njojnë mirë veprimtarin e njeri dhe tjetrit uh, nga këta tre që kandiduan, dhe duke e njojnë mirë veprimtarin e njeri dhe tjetrit, duke ditur që uh, qëfar ka hetuar, uh, qëfar ka quar në gjyq, uh, qëfar akuzash ka mbrojtur njeri apo tjetri, uh, aty uh, si krimi organizuar, por në nërdveçan, dhe më then, uh, politika dhe ata që kanë ber krimet renda në politik, kanë bërë korupcion të lartë shtetërorë e tjerë, ata në uhatjen pasaj e kalojnë e gjithëmon e bëjnë e sapin me vetën e vetë. Do më thënë, kush nga këta do, do godasi atje ku preke munë. Dhe duke patur këtë, do më thënë, si, si koncept, do më thënë, të parë, sa fillon pa. gara, ata me njëherë u shkonë mendja që ishala nuk e shky. Këshu që në këtë aspekt, unë themja mbi bindur mi përkind që krimi lartë shtetëror, ato krimet të pandëshkuara deri mësot, ata faktikisht nuk e presin mirë ardhjen në kryet të spak të uh, prokuror Dumanit. Me kuptoj. Prokuror Dumanin fakt ka një karjerë gjatë që prej vitit 2000 kërë ka qënë prokuror në Tropoj, jo vetëm ka mbajtur funksionet larta përsa i përket sistemi drejtsis. Do të arria i që këto funksionet vjoj me punën e ti si kreu i spak duke pasur parasysh edhe pyetja që lindë edhe në debatet e ndryshme, në fakt, në panelet të ndryshme, mediatike, përsa i përket dosjeve të bujshme. Problemi është që... Se këtu mbaruan ethet e garës, po ethet e tjera janë pastaj e tek pjesa e punës uh, rigoroze që do duhet bëj, dhe dhe tyra që i bie mbi, uh, mbi shpinë, si të si themi edhe zjedje e kreotëritës pak, për posë karires që a im ka përgjatë. Që është ja është këtu... Uh, spak është një struktur, në më thënë kjo u bë me rastin e reformës në drejtësi, pa. edhe u konsiderua, si kurse është në fakt, uh, si kurse është në fakt, gjeja më më superiore, më pa, e rëndësishme, më e rëndësishme, po. më rëndësishme uh, në uh, reformën në drejtësi edhe me pritë shmëri, për të arritur ate që 32 vjetë me radhë shqiptarët nuk e panë. Pa. Dhe nëse në Shqipëri u uh, vra drejtsia, edhe këj popull nuk e mërë të do të drejtsin, dhe këj është një fakt shumë i hidhur, edhe në rrasë se këj vend shumë thonë që është i pa, do më theni, pa banushëm, i pa jetushëm, e të tjera, edhe politika, si do mos, i frynë shumë kësaj, dhe thotë që jo uh, e boshatis vendin e me gomone e me tjera rama, dikush berisha e tjera me radhë, në fakt vendin, të më thënë, këtë vend, më shumë e ka boshatisur krimi i organizuar dhe korupcion i lartë shtetëror. Dhe këto për 32 vjetë me radhë, dhe këto kanë bërë atë që njerëzit kur shikonin të pandëshkushëm, kur shikonin që bëshin krime nga, nga më të rendat, bje fjalla, këtë vend, të më thënë, Uh, sidomos ato mosha që ishin të rritura në vitin 1991, pa? kur uh, shikonin se si uzina, fabrika, gjera do më thënë që ishin me, me një vlerë të jashtë zakonshme komtare, një pasurje jashtë zakonshme komtare, nafta e këti vendi, uh, kromi i këti vendi, floriri i këti vendi, e të tjera, u muarën dhe uh, ushtria e këti vendi, Uh, armatimi i math i këti vendi që mund të furnizonim gjithë Europër me armë, sidomos me edhe me, me prodhimin e tyre në uzinën e, e policjanit të gramshit të, të tjerë, dhe kur panë se si grabiteshin, si videshin, dhe si u jepeshin militantëve të partiz, edhe si pastaja u quan në atë shkallë nëse nuk do një tim banje vetë, i shisje edhe ato që do shisje, Pra, u ashisje të tjerve, qofte dhe edhe, edhe jashtë mund të ishisje, se ishin makinerit jash zakonshme, me vlerat jash zakonshme të mëdha, edhe difusjen bugjetin e shtetit me qëllim që ishin të shërbenin dhe tishin të mamë, do më dhe në pasurit shqiptarve, të i meni shqiptarët, kur pan ke të tera këto, ikën, do më dhe në një mënyrë të tilë, ke o u grabitën, o u dojën, o u shkatëruan, edhe aqë më keqë, kur një gjetë tilë, do më thën, ata shqiptarë që kishin, do më thën, mend, edhe ishin në një nivel intelektual shumë të lartë, e panë që kjo nuk bësh thjesht dhe vetëm për t'i grabitur, ose thjesht dhe vetëm se këshu kemi dëshirë për t'i shkatruar e tjera, po bëshin interes të dopsimit t'jash zakonshëm të Shqipëris, të dopsimit të shtetit Shqiptar, Në, në interes të atyre fqinjëve tanë të cilët donit në glabronin, cilët nuk donit të azgjidhim qeshtin e Kosovës, të cilët nuk donit të azgjidhim problemin qam në juk të, të shqipriset të tjera. Atyre, kjo bë plag jashtë zakonisht e rend dhe shqiptarët do e vojtë në rend të padrejtësi. Do të mbyllet kjo plag. Dhe pikëri tani, këtu ishte problemi dhe vajtë që shqiptarët pristin shumë nga spak. Pa. Dhe kur u tha me qa do meret spak, Entuziasmi shqiptar ka qenë jashtë zakonisht i madh edhe u ngjall një besim shumë i madh që në këtë vend do bëhet drejtësi. Po, një shpresë që bëhet drejtësi, shpresë e madhe. Po. Mirë po, a justifikoi në këto 3 vjet spak qenin e vet, ekzistencën e vet, pritshmërinë e vet, qoftë edhe të vet organeve, domethënë që janë bërë, të sistemit drejtësisë, por edhe të të gjithë qytetarëve të këtij vendi punë është bërë kush thot, të thot, do më thënë, që ta marri që spak, do më thënë, nuk berja spak, ose spak, do më thënë, që dështimi math, ose uh, spak të regoj dështim të, të reformës në drejtësi, se së dha efektivitet e tjera, gabon edhe eshtë, jo vetëm një list, por eshtë kritizer i smur, sepse realisht, spak ka bërë punë, pa në dëshku shmërin, ajo e hoqi në lista, e futin listën e të vdekurve, nuk kam me pandush kushmëri në këtë vend, në që aspekt? Në aspektin që nëse shikojnë shqiptarët që u dënuan një prokurori për gjithë shumë, nuk ishtë gje vogël. Nëse shikojnë shqiptarët që u dënuan një ish minister a dy, kur shikojnë shqiptarët që dënohen tani e dhe arestohen debutet, arestohen kretar bashkije e të tjera, me u shkon mendja pak më përpare, e thonë, po, Po nuk kone ati që ofë largut. I ishe një, një zvendës kërëj minister, u me presh në dorë, u me figurë e me të gjitha, do më thënë duke të kërkuar, duke i kërkuar drita në priftit, 700.000 euro për një aferë korruptive, dhe kërë edhe i problemi me një të bilbilit, me një darkë që hengri, ish kërëj minister i vendit me, me i lirë metën, edhe i dha urdhër gjukatës lartë, mos e dënonin, dhe gjukatë e lartë, katër veta prej tyre, e nëzuarë në të më dhe një pushua gjukimin, njeri prej tyre tha të dënohet, a i që tha të dënohet dhe që ishe në drejtën e Zotit, në drejtën e ligjit, a i tashme luftohet prej këti që ishë kriminele dhe e kryo krimin, ishë prezidentit vendit, si kur, si kur tjetë a i që ka beraferen, jo kjo që uzume presh në dorë. Kështu që në këtë aspekt, ose kur shikojnë, kur panë shqiptarët, që uvranë bulevardë, katër veta, dhe ishkroj minister i vendit me paturpsin më të madhe, loste, me, me jetën e tyre, me gjakun e tyre, me, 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 me shpirtin e, e kje u të familjarve të tyre, ta të saj vajzës kje derthe lotë se i ku babaj i vetë, kjo thoshte e kanë bërë ata që gishin thoshtë sika me helmë, ë, ashtë silo lapsa pistoletë, e, do më thënë, Një, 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 talje, një talje jo kriminale, po sadiste, dhe? edhe kërë erdi problemi, ke nëzori urdhër arresti prokuroria e përgjithshme, ja qoj gjukatës, gjukata i miratoj ato urdhët e arrestit dhe ti arrestoni këta persona, kërë ministri vendi që s'ka lidhje fare me, me gjyqësorin e shpushtet më vete, je për urdhë, thotë, të mos arrestoni, thotë policisë. Që në këtë moment, ku shdo që ta të në botë, e konsideron të ren një shtetë, e konsideron jo bajraktar, po e konsideron të qmendur një shtetë të tjilë, e konsideron për në spital psikiatrik një shtetë të tjilë dhe edhe figurat tjila të shtetit që e drejtojnë atë. Tiks... Kjo ko i tashme. Për të qërë përgjigje dhe... përgjigje si ju bëra pak më herët, me ardhjën dhe me zgjidhjën e kreut të ri, pra pasur parasysh edhe karierën e ti, por jo vetëm edhe përsa i përket të mbetur pezut përdosët përdos e bujshme, cilat janë ato më prioritare prioritaret si pas njështë duhet të shikohen e... më me përparsi. Kjo, kjo është një analiz që bëhet drejt. pas ta i krej ujëri, është ta i cili nështë ta përcakton edhe punën e para ti bashkë në stamë. Paraartë si para i Altin Dumanit, po? kishte shansin historik ju dha, do më thënë, ju dha shansin historik ja i të bende histori, edhe për vetën e vetë, por edhe për vetë spakun. Sepse, dosjet që a i kishtë në dorë, edhe spaku kishtë në dorë, dhe aktualisht i ka akoma në dorë, po? nëse 4 prej ty të pakten do të qonde në gjyqë, e do të qonde në gjukatë. Cilat prej, cilat prej. A i do mba e shmendë sa të ishte jeta në këtë cilat vend. Cilat prej tyre. Njera prej tyre dhe krye dosja, krye dosja që du ishë marë spake dhe duhet a qonde në, në gjyqë po? uh, spaku, ishte gërdeci. Gërdeci thua i se eshtë i jetuar, por gërdeci nuk do kokë turku. Gërdeci në përsëri, spaku për e përdor me një kokë turku tjetër. Do më thënë, berim në fillim disa koka turku, me ata që dënoj, ata që do më thënë, uh, dytësorët e tretësorët, tani do të bëj një kokë turku tjetër, Ministrin e Mbrojtjes, Fatmini Mediun, por nuk vete te krye koka. Krye koka e këti krimi eshtë Sali Berisha, krye Ministri Vendit sepse me vendimet e ti, me orientimin e ti, me familjen e ti, gjithë familjen e futin në krim, futi djalin, futi bajanakun, i futi gjithë pa përjashim në krim, dhe e mori uh, fabrikën e vdekjes, e qoj aty ku esha aeroporti, që në është do pikpamja, si do mos në pikpamja e sigurisë komtare, ajo është një vepr nga më të rendat dhe aji vetëm, vetëm për këtë gjeqë ka bërë të një berisha, duhet dënuar me burgim për po, po, po të përjeqëme dhe duhet dalina bundë. Do të bëjë spak? Po nuk beri këte, pra spak e ka këtë dosi dhe kësaj do t'i kushtoj i rëndësin to, e dur, se e ka të pasër dhe e ka në përfundim e sipër. Ka qësdian e ka në përfundim, e ka komplet, vetëm duhet i qoj këta kriminel, krujë ministrin, ish krujë ministrin, Sali Berisha, me gjithë djalin e tia, me i metën e tjerë, duhet i qoj në gjyqë, i qoj në gjyqë, eshtë dosje gatshme, eshtë e përgatitur, kjo dosje, s'do shumë, kjo, e treta, dosja e vrasjes në bulevard, e ka, e pranoj vetë, e ka pranuar me zë, me gjitha, jo ata tha që do vrisja dhe edhe kryetarin e opozitës unë të, thot, dhe thot me gojnë e vetë, duhet vejnë gjyqë, për këtë krim që ka bërë. Shkrim, i rënd, s'ka ku të vej me. Tre, dhe këtë in të duhet të qojnë edhe këte, edhe këte të ahetojnë ashtu si që duhet. Kjo nuk e shkrim shtetëror, kuptohet, por në, në kuadrin e një punet madhe, si që ke i qyteteve të vendit, në këtë situat pra, kur taksa pagusit shqiptar janë gati t'japin edhe, do më thëndë, zdo jetë sakrifikojnë për një jetë tjilë, se ju muar jetë anë a kancer i, i, i tymrave, i gazrave, i plerave, e të tjera. Ti në këtë situatë veshë edhe të vjedhës do më dhenë, edhe, edhe të, të, të grabisësh edhe me, me dokumentet falsifikuar e tjera, e shkrimi rëndë, edhe kjo e katërta. Të katërta këto janë të gatshme, edhe nëse dumani pa? me njëherë sa ka marë punën, edhe brenda muajt shkurt, nuk i qonë këto të katërta në gjyqë, a do të konsiderojt i dështuar, sepse do të konsiderohet që po etësën pas e një gjurëmët ati të parit, që më thënë, as, as të lëshon të asë për mos të thënë troqë unë këtë punë, për duhet prokurori, është prokuror, a i është uh, organi mi, mi, lartë i akuzës së shtetit dhe duhet të abe një gjithë tjilë. Pas taj ka së dosjet tjera, dosjet tjera që janë shpuz, janë jan flak, kemi grupin ose më mirë organizatën kriminale që krijoi Sali Berisha në vitin 1997 kur uh, u tha atje në mitingun e Tropojës Shkëlqim Haklaj e dua gjallë ose vdekur në Tropojë dhe kur Shkëlqim Haklaj domethën ë uh, u vra dhe e urdhroi vrasjen e ti pas vrasjes ti kjo band kriminale u fut pastaj në Tropojë Me, me një egrësi të jashtë zakonshme, me ndimën e shtetit të asaj kohë, me ndimën e strukturave të policisë të asaj kohë, rol nga më të mëdhenjit ka lozur uh, uh, për kejtë kuptohet uh, komisa, drejtoria e policis e kjarkut kuksit dhe arritën të vrasin një qinde ca djem të tropojës e shuan tropojën. Kërkon me një periut që uh, Dumani ka qënë prokuror në Ka djeni Kotropoj. për të qeshtje, ka djeni, ka, djeni. ka patur dosjet atje, po Por. dosjet i ka patur pezulluara, do më dhe disa dosje i ka patur pezulluara, pas i kësë dumanit, në dhe në tjera terrorist atje, se vajtën pastaj me mina hodhën nërë, edhe pa pjotur që ki kishë njerë se familjarë brenda hodhën nërë kullën e haklajve, dy herë jo njerë të vetme, dhe një vitin 2006 ka vazhduar kjo organizat kriminale, ka vazhdoar na. kjo organizat kriminale të kryoj krime. Kështu që në këtë drejtim, kjo organizat kriminale, që ka dhe 18, dhe më thëmë persona tjerë përveç Saliu, se Saliu është kryetari, po ka 18 tjerë, duhet të dalin bangun e të akuzore, do përgjigjen edhe duhet të marrin burkim në përjecëm se e meritojnë. Këto do të bej, po nuk beri këto spak, po u vërtit në ato qeshtjet e vogla, si që është vërtit duke dherim sot, pa. me ato grupet e strukturuara kriminale, që jo kalojë në mënyrët paliqë me kufirin, edhe i eshin tre veta këta, edhe po qenë tre veta, kjo e të grupi strukturoar kriminal, do më thënë me gjerat vogla, apo me kultivimin e kanabisit e tjera, dhe të mbasin në këto, dhe të mos meren me këto krime nga më të rendat që ka ndodhë në këtë vend, po nuk u morë spak që ti zbuloj, ti zbuloj, ti hetoj dhe të përcaktoj të veri pikat më i. Bje fjalla, vrasjet e dy prillit në shkodër, organizatorit tyre ishte Sali Berisha, numri një, se donë të të mërë të pushtetin me gjdo mjet në datën 22 uh, mars të vidin 1992. Atere, kjo është kryesori i saj, të tjerët pasaj, kush është gjukuar dhe ka marrë dënimin e merituar, quhet, kush është tjetër në këtë grup që nuk e ka marrë Duhet të jetuar. Dikush do thot. Pra At merret në hetimish, po e menjëhershës është emeruesi i përbashkët po, i këngëjarjeve që formonte. Po, pra, pra, të gjitha këto ngjarje, të gjitha këto njarje, 96, në 96-të, masakrimi që u bë në bulevard në Anashiku edhe nga, nga Sali Berisha, figurave më kërësore duke vrarë uh, demokracin, duke i vrarë zjedet e lira. Në 97-të, do jetu kush i vrau 3000 veta, kush e, e bëri me këtë, kush erzoi shtetin e tërë. Natko, po nuk u hetuan këto deri në një dhe jo me atë mendësinë se keni parë tani juve të tërë ata hidhtarët të e Saliut edhe të lirë Metës, ata na shi po kapen fort pas parashkrimit të veprave penale. Se thon, kanë kaluar 20 vjet, janë parashkruar ato, nuk merrimi më me to, Duhet me të merrimi me këto të reja. Janë mbyllur. Janë po, çështje të mbyllur. Po s'mund të mbyllen kurr, nuk mund të mbyllen kurr, nuk mund të mbyllen kurr. Në çast aspekt, në aspektin që të hetohen, të dalin kush janë, të thuhet që këta kriminelë që kanë vërar këte dhe këte e këte, kanë këte emër e, e këtë mbi e Në rrasë e delë që i që nga parashkruar, do thonë, parashkru, eshtë parashkruar, po kjo është kriminelli, pa. e shkiptarë duhet ta dinë, po ndryshe, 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 gjare... kjetësimi i ndërgjegjës e shkiptarëve, nuk, nuk mund besimi është i kur, edhe besimi, porus, është i edhe Zotin... sigur se për korupcionin, edhe për korupcionin e lartë shtetëror, ke berqes dijen, bere gërdecin, pa ke bërë uh, uh, krimet të tjera, do më dhe në këtë vend, që kanë kan të bëjë po vëve florinin po. e, e krabës, po? e tjera, atjere, jam parashkruar, dakor, po do ndikjet paraja, me këto lek që vëve të qesë dhjes e tjera, që ke bërë, ke bjerë toka, do të sekvestrojen edhe konfiskojen, ke ber, ber vila atje në gjinë e lalizit, do se kuestrohen e do i kalojnë bugjet shtetit dhe do konfiskohen e tjera. Pra nuk do të dënoj do të penalisht se është parashkruar, por aman para në do të andjek edhe qa ke bërë me ato para që i ke grabitur shqiptarve, do të ojap shqiptarve prap, po su kjo spaku do, do të konsiderohet me të vërthet as pak, do t'je turpi madhë për ta dhe ata do përfëdojnë vetë në burg, në vend të këtyre kriminelve gjithë duhet vend faktikisht në burg. E guptojmë. Gjese si, është e me e gjatë fakt për të folur, edhe për dosjet të tjera, si kur dhe ju e përmondot që janë... Ka dosje, lart, pa, fund, dosje është pa fund. Vetëm për Sali janë 23, 23 me... për Ilir metën janë ja dheri tani, vetëm në spa Por... kanë vajtur 5, për janë edhe një, një mëdhjet të tjera që i po pregatitën e doven. Lere pasaj për tjerë. Një 26 vjeqarë mbetet i vrarë me nëndë plumba, në zonën selitës në Tiran dhe një tjetër uh, një gjarje e ndotur 5 vite më parë zbardhet së fundmi. Këto janë pak të në dy një që kanë tronditur në uh, barë opinionin publike për cilat media ka nëzirë detajet reja më të fundit. Uh, Cili është, është analiza që ju bëni, Zoti Avokat, lidhur me fillimisht zbardhin e një së 5 viteve më parë, duket se janë vën lëvizje prokuroria, hetimet, ndoshta kjo është një shpresë edhe për zbardhur në gjarët tjera të kësaj natyre, në gjarët cilat dosjet e cilave flenë në përzyra, si e analizoni ju të gjithë këtë? Jo, situata kriminal e në, në vend... Apo kanë që ato familjarët të cilët kanë bërë, kanë zgjuar në i farë mënyre situata, reagimet të kësaj natyre? Situata kriminale në vend është, është e rendë. Uh, kuptohet, uh, nuk është problemi për të folur me shifra që si kemi kene si jemi n në total, ka ullje, do më thënë, edhe të numrit vrasjeve, ka ullje edhe të numrit për gjithshëm të, të krimeve dhe të kriminalitetit, ka ullje të personave të dënuar e tjerë. Por, uh, qeshje e kriminalitetit duke është qeshje shifrash. Ne, faktikisht, në raport me popullësin, kriminalitetin e kemi jashë zagonisht e egrë, shumë të egrë, edhe krimi i organizuar është po ljullzon ditë edhe në shumë raste po e sfidon edhe vetë shtetin. Kjo, duhet, kjo është e dhimshmja, me e dhimshmja. Në këta aspekt, unë shikoj që me gjithë përmirësimet që ka në policinë e shtetit dhe i konsideroj të domozdosh me këto lëvizit dhe fundit që janë berë, duke filluar edhe me ardhin e këti drejtorit ri të rritë policisë së shtetit, drejtorit përgjithshëm, i cili realisht është jo vetëm specialist, shumë i mirë, po edhe njëri që uh, e respekton, dhe më dhe në fanatik në zbatimin e ligjit, dhe mua më vjen mirë që e shë njëri tilë tani në kryet policisë shtetit, por uh, uh, unë e lithë, dhe më dhe luftën uh, kunder kriminalitetit, uh, në rathë të parë, në rathë të parë, me punën që duhet bëj policia e shtetit në këtë vend. Ajo është kryesoria e kryesores. Uh, kuptohet, policia shtetit dhe ka jashtë zakonisht vështirë ta luftojë krimi dhe kriminellet, uh, sepse uh, duam apo s'duam ta uh, ta pranojmë, panvarsish që diku të të politizonë, dikush tjetër thot uh, ngellën këta duke u marë vetëm me, me këta që janë opozite sot me tjera, por uh, për fatin e keqë, që uh, kur herdi në pushtet Berisha, edhe deri më sot, a edhe deri më sot, kje është në opozit, a i, do më thënë, Shqiprin e mbanë, e mbanë në në këthetrat e krimit, e të kriminelve, do më thënë, ata duhet lullëzojnë, ata vazhdimisht lullëzojnë, sepse gjenë të renë, gjenë të renë dhunën, do më thënë, atë që e i kam bjellë, kam bjellë të dhunën, e dyta, mos besimin të gjithë institucionet e shtetit, pra, a i, po që në opozitë, nuk beson, s'ka me për te, as prokurori, as gjukata, as polici, shteti, nuk ka, absolutisht, gjera të sejnë atyre. Dhe përjedoj ka vetëm vetë gjyqësi, ka hakmarje e tjera. Dhe një situatë situatet tilë, kur shikohet pra kjo situatë dhune, që reflektohet edhe në parlament, reflektohet ku do në jetën tonë, reflektohet edhe në vetë opozitën, kur shikohet në e këti vendi bje fjalla, që një forcë politike që kje ka qenë djenë pushtet, edhe që do që ta marri pra pushtetin, ata ndajnë për gjusëm, edhe venë marri në vare, kjusëshira e tjera, dhe vrasin njëri tjetrin si primitive të tjera, kjo është situatë që e nëzit e rrit nëmërin e, e krimeve të kriminelve, i nëzit kriminelet. Zbesoj se kri, krimineli apo kriminelet cilët vran në uh, 26 vjeqarën janë zgjuar se kanë uh, kanë parë uh, dinamikën që, jo, që dozë në jo, parlament. Jo, nuk është problemi. Jo, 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 edhe jo, dhe jo, edhe si jihar, jo. Dhe laret e samër së dozha kanë dojnë edhe me aktivitetet e kri, krimi shkuara kriminale të sësile, qoftët dhe të viktimas. E kuptoj, edhe kjo, vra, kjo vrasje është frëmë, frym, Dhën, e shikojnë situata, situata e mbarsur me krim dhe me kriminel. A i për shamull nuk ka besim që do të zgjidhime me, me ligjin e shtetit, nuk ka besim të zgjidhime me, me gjukatën, nuk ka besim sepse krimineli do marri dënimin e merituar dhe duke marrë dënimin e merituar, a i i largohet uh, hakmarjes. Të mosarojmë në rastin konkret, nuk ka krim pa një shkak, bet shkak diqka, pa i shkaku, Ta shme si duhet marja, zgjidhur? Nuk si duhet zgjidhur? Lari e sapesh, nuk cilësohet shkak? Po, po lari e sape pëse po. lindi? Lari e sapeve lind në një teren që ti po bën një krim, bje fjala, nëse ti meresh me trafik droge, po. edhe po trafikur e drogës, aman, ka, ka, e, kushe, kushe mboli këtë ambient, ambjend, kushe kryoj këtë ambient, edhe mos luftimin e ti, me, me, me gjitha mjetet e dura që ta prandalosh e tjera. Kështu që e sap i reciprok ta një behet, sepse a e shikon që dikush duhet ta ta normalizoj këtë situatë edhe kur më ke një detyrim, ose të kam një detyrim e të tjera, edhe këto detyrime... Për të juar pasigurit, thoni ju. Këto, jo. këto detyrime që mund t'i ken njëri tjetrit, këto nëse a i ka besim të drejtësia, ose nëse a i ka besim të, të kajo që vepron logike eftot në këtë vend, dhe me logike, me dialoge, me tjera, dhe jo me gjunë e forcës, zdojje zgjidhet, e zdojje ullet, edhe atë që mund të konsiderosh kriminalet ti, që nuk vete do të njukat, edhe atë e gjenë gjuhën me, me kriminalin tjetër, që të ullesh e të zgjidhësh, me qëllim që kë të fitosh dhe jo të mbasësh. Si, Se në raskin si? konkret, si a i që vrau, edhe kuj që u vra, nëse kam patur e sape reciproke të tila, pa? as njeri prej tyre nuk fitoj, se po të fiton dhe dikush dhe akort jam unë, se aji që vrau fitoj diqka. e vrau këte po fitoj, qa fitoj? Fitoj burgin në prijetëshëm, Kënë që u vra i ku jeta, pra në këtë aspekt, nuk ka të fituar të krimi dhe të kriminellet. Të bëj bilanci në këtë mënyrë, siguro që nuk ishte për të pasur nivel ka ishtë larë kriminalistike në vënd. Po jemi... Po duhet a bejmë i gjithë të tilë, duhet a bejmë i gjithë të tilë dhe dyta, duhet kemi atë që u thashë, duhet a kemi lartësin e duhur të detyres policinë e shtetit. Në aspektin që aspekti parandalu se shkësoria. Kjo është e vërtet. Ne këta njerës ne dim kush janë të prirur për krimi, në njerë dhe i shikojmë. Unë do të thoshe juve një gjekë që masë nuk ka shumë edhe do të thotë që qa lidhje kishtë e kjo. Zoti Beqiri, më falë. Ka u ben shpifje në këtë vend, nga më të ndyrat, i ben të qëllimshme, dhe kur vjen problemi të teri shikojmë dhe nuk i ndëshkojmë. Morë ndëshkojë se a i shpifë si, do hajë nesër plumbin, se do t, nuk ta falë kush në rrasë nuk dënohesh. Do të qëndrojmë të kuj argument, sepse kemi një lajmë të fundit, jemi duke ndjekur edhe për mes fleshit informativ, do të qëndrojmë bashkë me oh. tjithet argumente, e Zoti Beqiri, pas i bëhet fjalë për një shpërtim bombule gazi Në, në Malic, është plagosur pronari Refat Konica dhe dy familjarë të ti, pak të në ky është informacioni që nga vjen në këto momente, një duke ndjekur uh, detajet e këti fleshi informativ që për cilën ko reale, bëhet fjalë për uh, për uh, duhet këtë ndodhur besoj në një biznes, ndërsa i ka martë plag djegjet rënd në trup në banes, ka ndodhur në banes, uh, një shpërtim i bombule gazi në Mali, që është informacioni më i fundit, në gjarja më i fundit që është shënuar, ndërsa dy prej familjarve të kësaj banese janë dërguar me urgencë në spitalin e traumës, në, në spitalin e repartin e djegjes në qësotë, në Tiranë, për të marë mjekim më të specializuar, ndërsa tre familjarët pra janë ata cilët kanë betur plagosur pas shpërthimi të një bombole gazi në një banes në Malic. Ne do të kemi ndoshta në pak në minuta edhe në një komunikim gazetarin ton, atje për të apër cilë të tjera detaje. Zoti Beqeri, unë do dojat, vazhdoni edhe më gjatë, më fakt, koha në fakt, ko anë dispozicion nuk në e lejon në për shkake edhe të, të kufizimit të kohës që kemi, për të... Se, këto tema janë, të, janë të, të gjyra dhe të kërkojnë edhe debat panel më të zjeruar, se... E, problemi e shtje qytetarë dhe këti vendi duhet kuptoj një gjetë, të gjithë lojtë i qytetarëve dhe ta që mund të jenë kriminellet të tjera. Zdo gje, bëhet që ti të gëzosh diska, të, të gëzosh jetën. Besimi duhet të ofruar me vepra, në qofë se zbandet një gjari, kjo Prandaja, si shpres edhe për familjarët të tjerë që kërkojnë drejtësi në për dyre gjukatashe dhe prokurorishe... Këtë tani edhe për njarje që u zbulua pas 5 pa. ditve, ashtë pas 5 vjetve kjo njarje këtu, edhe unë tani po e shikoj, edhe tani po, edhe po e njo, do më thënë këtë që e shvrarë, se kisha kohë që se kisha parë, po personi ku ka qenë dhe avokat, ka përnuar të sako avokatë. Refat Konica, po thoni? Jo, jo, për këtë tjetrin, për këtë që ka vrarë kjo, para për që e dojgjën. A, po, për me ndu, po me ndu. Po, këj mullë, daka si e ka këm bje emri, po. po, këj ka qenë dhe avokat, ka përmarë të sako avokat, përshka këtë gjithë që e parë, duket e pas kanë djegur pas e kemi parë. Po, problemi është që uh, kriminellët duhet të din një gje, të mos i gjinjej mendja që me që bëjnë një krim edhe u, e, e fshehen ose i mbuluan gjurëmët edhe nuk do zbulohen. Nuk ka krim, s'ka bërvakin bot, që të ketë krim pa u zbuluar kur s'ka ngellur krim pa u zbuluar? Mund të vonohet në ko, po se s'ben gjendjen indicje, gjendjen gjerat të tila të e të qojnë të krimi dhe të krimineli. Ta një temi koshin që ka shke, dosje të rëndësishme cilat cilat ende nuk janë zbardhur autorët, vrasje për cilat ende nuk ka asë po, një pisë për dhe, saj dhe, përket. Dhe po u themun nuk do të ngellet gjerë, pse nuk do ngellet gjerë. Koha e shkob, koha bend vetën mund të zgjati, por nuk ka ngelur krim dhe nuk ngellet krim. bet, se bep edhe gjera nga ato që nuk të shkon kur në mend edhe dalin. Kjo që është e kohës nga ka munduar prej vite e të një beshirin. Po, këtë kohë nga mungon, <laughs> sepse këtë kohë, këtë kohë faktikisht duhet a shpejtojnë, e përshpejtojnë shumë strukturat e shtetit, strukturat e specializurat shtetit. Posa qërisht, policia shtetit, prokuroria, gjukatrat e të tjera. Sepse ato, më me punën e tyre, me luftën që bëjnë, me seriositetin, kur jetojnë këto krime, jam i bindur që ndikojnë shumë dhe të mosarojmë. Një zbulim, si që kjo, pas 5 vjetëve të jenit bindur, që kjo, do më thënë, është parandalimi mi mathi krimi dhe i kriminaliteti një zbulim. Parandaja, forca e policisë shetë dhe të jetë tek zbulimi, tek zbulimi, po u zbuluan krimet edhe po u bind uh, krimineli që nuk ngellet gja pa u zbuluar, tjenit bindrë që do të ketë ulljet krimit dhe kriminalitetit. Ju falenderoj shumë, Zoti Beqiri, për gjithë analizëm që bëmë së bashkë për mbi aktualiteti në vënd. Uh, Falenderit që jeni gjithë për një daqë për që në studion tonë. Falenderit për ju shumë edhe e ndjenjë vetën shpinë tonë këtu.